Mendoj që amerikanët nuk janë në pozicionin e tillë që të binë pre e ndonjë kundërshtimi të ndonjë vendi, sepse kapacitetet dhe, mund të them, fuqia e tyre nuk dëgjon ndonjëherë edhe argumentet që mund të jenë ndonjëherë edhe këshilldhënëse dhe qëllimmira. E qartë, zoti Bilali, nga ana tjetër Rusia pretendon se njohja e republikave të vetëshpallura ishte e detyruar kjo pra nga veprimet që ka bërë deri më tani Ukraina dhe sa e ligjshme ose e pranueshme është e gjitha kjo sipas të drejtës ndërkombëtare dhe nga ana tjetër cilët janë dhe precedentët që do të krijojë kjo në konfliktet e tjera rajonale? Plotësisht ki drejt në aspektin ndërkombëtar, Federata Ruse ka thyer rregullat qysh më 24 shkurt 2022. Bile mund të them edhe ma herë 2014. Në shumë qarqe edhe analizat të njerëzve që njohin mirë këto problematika, konflikti dhe lufta më të them lufta në Ukrainë, sepse konflikti ka dallim terminologjia konflikt dhe luftë, de facto kem luftë në Ukrainë, edhe pse rusët qëllimisht për të ikur aspektit të dënimit ndërkombëtar në të ardhme, këtë invazion e quajnë operacion special luftarak. Dhe lufta ka filluar që në 2014 me invazionin në Krime. Mirë po, tamam atë aspektin dhe goditjen që ka pësu më 24 shkurt 2022 ka qenë, do thotë, një goditje që ka përfshirë shumicën e territorit dhe vetë kryeqytetin ukrainas dhe sidomos tërë territorin e Ukrainës, kuptohet me bombardime nga ajri. Por legaliteti, do thot, janë thyer rregullat. Është vështirë që sipas kushtetutës së Ukrainës është akt tradhtie çdo lëvizje apo nënshkrim i dorëzimit të territoreve apo nënshkrimit të kapitullimit. Dhe kjo është edhe për vetë presidentin amerikan. Sot do jetë një president i tillë i rrezikshëm, besoj që mund të importohet pastaj edhe në vende tjera. Mund të ketë konotacion negativ edhe për regionin e Ballkanit. Dhe ajo seanca dëgjimore nuk kalon është edhe shihet mirë, mund të them, në komitetit për politikë të jashtme, që është mbajtur para 2 dite në Washington, ku është një gjatë, kuptohet, dëshmive të tyre nga ekspertë të ndryshëm, me senatorin republikan, kur po kanë paraqitur dëshmi edhe profesor dhe njerëz eminent të Ballkanit, përmendet që pas Ukrainës vatër krizë mund të jetë Ballkani. Dhe nuk është e mirë kjo, them të drejtën, sepse ashtu kështu Ballkani është në një situatë që ndoshta na ndjek tradita, nuk shkon 40 vite që ka paqë. Dhe është, mendoj që nga lufta e dytë botërore deri në vitin 1990, Ballkan ka qenë kjo, do të thotë diku 45 vjeçare në periudhë e paqes. Por do thotë kemi hyrë tash në fazën që po kalojmë disa decenie dhe vend që kryqëzohet nga interesat e ndryshme dhe mendoj që ajo formë e dëshmisë më duket nga jo nga Joseph, nga profesori i nderuar, por nga Primorac nga instituti, më duket Margaret Thatcher, ka paraqitur, mos të në qoftë se nuk jam gabim, këtë citat ku nga Amerika kërkohet që të jetë e involvuar dhe të krijojë stabilitet më të fuqishëm, sidomos me largimin e Serbisë nga Rusia dhe krijimin e kushteve që Kosova të jetë së shpejti anëtare e NATO-s. Por për të mos ikur nga tema dhe pyetja juaj, mendoj që situata dhe format e tilla të cilat mund të legalizojnë pushtimin me dhunë, mund të krijojë rreziqe të ndryshme me normat ndërkombëtare. Edhe pse drejtë thonë normat ndërkombëtare janë prishur edhe në zona tjera të konfliktit ku nuk merren shumë parasysh. E qartë. Zoti Bilali, duke marrë parasysh refuzimin e Rusisë për t'u rikthyer në G8 dhe tensionet me Perëndimin, pra, si mund të evoluojnë të gjitha marrëdhëniet ndërkombëtare të Rusisë me vendet e Azisë dhe ato të Europës në të gjithë periudhën e ardhshme? Po rusët kanë deklaruar një që nuk janë të interesuar fundi fundit të kthehen në G8, sepse ne mund të them tandem i tillë është edhe BRICS-i me të cilën dëshirojnë që me kinezët dhe Aleanca Euroaziatike e Rusisë dhe këtë ato apo ruso-aziatike, sidomos me dy fuqitë që njëra është gjigant kuptohet ekonomik dhe ushtarak, Republika Popullore e Kinës dhe India paraqesin, nuk po them nga ana kuantitative që përbëjnë, mund të them 2/3 e popullsisë së botës. Më falni, mos të jam pak ma pak se gjysmën e popullsisë së botës, do thotë të dy vendet përbëjnë dikun afër 2.8 miliard apo 3 miliard që. Dhe kjo është, më falni se matematikisht e bona një gabim të tillë, një tretën e popullsisë së botës dhe kjo realisht paraqet atë intencën ruse, bile edhe vizita në Indi e Putinit ka këtë, sepse lidhen një shkëmbim që edhe në aspektin ushtarak, të vizitave, trajnimeve, por edhe të kapaciteteve edhe shitblerjes së armatimit. Dihet që është edhe furnizuesi i sistemit S-400 të India të marrë këtë sistem, Triumf, por edhe formë dhe tipe të aviacionit dhe modelet e ndryshme nga Federata Ruse. Dhe kjo është dhe qëllimi është eksporti i energjisë. Dhe se tash Power of Siberia është kthyer në një linjë tjetër të ikjes nga Evropa, ku tash edhe më duket se Unioni Evropian, mos gaboj dje, ka marrë vendim që nga viti 2027 në total të ketë komplet ndërprerje të furnizimit të gazit nga Rusia. Dhe rusët në këtë drejtim kanë gjetur kanale të tjera të cilat dëshirojnë që t'i përforcojnë dhe njëra ndër pikat e tilla, por edhe në marrëdhëniet në aspektin ndërkombëtar dhe të krijimit të disa konturave të reja në këtë sfond të sigurisë, më të them globale, pastaj rendit të ri botëror dhe të tri fuqive që po përgatiten. Ne veç kemi hyrë në rendin e ri ndërkombëtar, i cili po kalon nga një monopol i vetëm, monopolar dhe në shumë polar, i cili do jetë sfida dhe këtë e din amerikanët dhe kështu është ajo problemi që rusët kishë qenë ndoshta për interesat, mund të them, sidomos të shqiptarëve në përgjithësi, në Kosovë dhe Shqipëri, por edhe në Maqedoni e Veriut, që të kemi Rusia të jetë sa ma larg Ballkanit dhe të mos ketë ndikimin e vet. Por besoj që të dyja fuqitë, Rusia dhe Kina, kanë një lloj influence në Ballkan, sidomos me proksin e tyre këtu në këtë regjion përmes Serbisë dhe entitetit serb. Dhe tëra kjo paraqet, mendoj, sfidën e ardhshme që do ta kenë jo vetëm regjioni i Ballkanit, po përgjithësi vetë evropianët. E qartë. Në fakt, zoti Bilali, për të ndalur tek europianët, zyrtarë europian dhe Ukrainas kanë akuzuar presidentin rus Vladimir Putin për interes të rrem, pra në negociatat që janë zhvilluar për paqen. Sa e besueshme është kjo dhe ndërkaq cilat mund të jenë dhe pasojat në procesin e zgjidhjes së të gjithë këtij konflikti? Po, europianët në disa momente mendoj që kanë pasur të një lloj, mund të them, kontinuiteti sa i përket asaj për ta ndihmuar Ukrainën. Kuptohet.